Hallo, liebe Anhänger, wie geht es euch? Herzlich willkommen, herzlichen Glückwunsch zum Einreichen von A2 Deutsch. Willst du einen Ausflug in die Schweizer Berge planen, deutsche Freundschaften schließen oder einen Tisch in einem Biergarten reservieren? Dies und vieles mehr können Sie am Ende dieses Levels tun. Urime Dacă eu am planificat în In den ersten Lektionen geht es um die Pandemie und wie wir denn anfangen, Vergangenheitsformen zu verwenden. Mësimet e para do t'jenë për pandemin, dhe do të fillojmë të përdorim kohët e shkuara. Los kids, le të shkojmë. Kalojmë të kushtrimi i parë e vërtet apo e gabuar që në gjermanisht i themi rishtik e vërtet oda apo falsh e gabuar. Was hast du gestern gemacht? E dëgjojmë me audio? Was hast du gestern gemacht? E përsërisim edhe një herë. Was hast du gestern gemacht? Was hast du gestern gemacht? Kjo fjalë i pyetse do të thotë, çfarë bëre dje? A është kjo një e vërtetë apo e gabuar? Le të analizojmë si fjali was, çfarë, hast, ke, ti, du, gestern, i themi dje dhe gemacht, është folja bëj, por në formën e shkuar, dhe merë ge për para ge macht. Çfarë ke bërë ti dje? Kjo është një e vërtet. Es ist richtig. E sakt. Kalojmë tek audio e dytë. Do të mësojmë një fjali të re. Ich war zu Hause. E dëgjojmë dhe me audio. Ich war zu Hause. Ich war zu Hause. Ich war zu Hause. Shpërkthehet un isha në shtëpi. Ich Und war isha zu Hause në shtëpi. Kalojmë te kushtrimi i radhës pa humbur kohë. Kërkesa është për të sot mendim bësh për të thënë unë isha në shtëpi. E lexojmë fjalin dhe shohim që në fillim të fjalis vendi është bosh, të cilën ne do ta plotësojmë me një nga alternativat e më poshtme dhe me vazhdimi i fjalis war zu Hause, isha në shtëpi. Ne do të gjejmë se cili nga për emrat e më poshtëm është i sakti i duhuri për të përshtatur kësaj fjalie. Dhe si fillim, do të dëgjojmë audion. Ich war zu Hause. E përsërisim edhe një herë. Ich war zu Hause. Ich war zu Hause. War që i përket vetës së parnjëjes. Ich war zu Hause. E sakt. Përzjedhim alternativën e parë, unë isha në shtëpi, ich war zu Hause. Kalojmë përsëri tek kushtrimi i radhës që është e vërtet apo e gabuar, dhe ne tashmë e kemi mësuar që në gjermanisht i themi rishtik oda falsh. E lexojmë tekstin e vogël. Hi Lidia, was hast du gestern gemacht? Ich war zu Hause, është përgjigje e saj. Do të dëgjojmë në audio dhe më pas do të përzjedhim se cili është e vërtet apo e gabuar nga pohimi. Hi Lydia, was hast du gestern gemacht? Ich war zu Hause. E dëgjojmë përsëri. Hi Lydia, was hast du gestern gemacht? Ich war zu Hause. Hi Lydia, was hast du gestern gemacht? Ich war zu Hause. Dhe pohimi thot, Lidja ishte në shtëpi dje, a është kjo e vërtet? Apo e gabuar? Le ta kontrollojmë për kthim fjalin. Ha e Lidja, përshëndetje Lidja. Was hast du gestern gemacht? Çfarë ke bërë dje? Ich war zu Hause, unë isha në shtëpi. Dhe kjo do të thot që pohimi është i sakt, e vërtet. Ja, es ist richtig, genau. Vazhdojmë të mësojmë një fjali tjetër.
geht es weiter mit einer anderen Übung. Ich war im Park, ich jammte mein Auto. War im Park. Ich war im Park. Ich war im Park. Und ich war im Park. Ich war und ich war im Park. Ne Park. Plötzlich so, wenn den Bosch Plötzlich ich war im Park und ich war im Park. Elisabeth, was hast du gestern gemacht? Ich spürte, ich habe gesagt, zwei ich habe gebürt dir. Dhe vazhdimi i përgjigjes ish un vend poshtë për foljen im pak dhe më poshtë kemi dy alternativa vea dhe va cila nga këto do t'jetë forma e sakt e foljes në këtë fjali e dëgjojmë dhe me audio Was hast du gestern gemacht? Ich war im Park. E përsërisim edhe njëherë. Was hast du gestern gemacht? Ich war im Park. Was hast du gestern gemacht? Ich war im Park. Ich war. Pra, war. E kemi në alternativen e dytë. E sakt. Ich war im Park und isha në Park. Und jetzt geht es weiter mit einer anderen Übung. Dort mësojmë një fjalë të re, fjali të re. Ich war beim Arzt. E gjojmë dhe me audio. Ich war beim Arzt. Ich war beim Arzt. Ich war beim Arzt. Është fjalia që dëgjojmë në audio dhe përkthehet un isha tek doktori. Ich war un isha beim Arzt tek doktori. Zgjidh fjalin që do thot un isha tek mjeku. Kemi tre alternativa. Ich war im Park, ich war beim Arzt dhe ich war zu Hause. Do të dëgjojmë të saktën, alternativ edhe në audio tani. Ich war beim Arzt. E përsërisim edhe njëherë. Ich war beim Arzt. Ich war beim Arzt. Është fjalia e cila përkthehet, un isha tek mjeku. Ich war beim Arzt e kemi në alternativën e dytë. E sakt. Ich war im Park und isha në park dhe ich war zu Hause und isha në shtëpi. Zgjidh dy fjalët që do të thonë un isha, na duhet vetëm që në këtë fjali të përzjedhim vetëm un isha. E lexojmë fjalin ich war zu Hause. Ich un war isha zu në dhe Hause shtëpi, un isha në shtëpi. Tani, ne duhet përzjedhim, vetëm un isha. Kemi ish dhe va. E sakt, që i bje të jenë krej fjalla dhe kalëzojsi i fjalis. Lexojmë një këshill. Ish va, do të thot isha, un isha. Është një form e kaluar e ish bin, un jam. Kemi dhe shembujt në vaposhtëm të cilët na bëjnë të kuptojnë më mirë përdorimin e fjalis, pra të foljeve. Ich bin beim Arzt, un jam tek doktori, bin jam. Dërsa ich war beim Arzt, do të thot un isha tek doktori, war, isha. Shikoni ndryshimin midis kohës së tashme dhe kohës së shkuar, bin dhe var. Plotësoni fjalin për të thënë çfarë bët dje, çfarë bëre dje. E lexojmë fjalin was, kemi vendin bosh në fjali për foljen ndimse, du, gestern, gemacht. Dhe alternativat janë hast dhe hat. Të saktën alternativ do të dëgjojmë të thënë edhe në audio, e dëgjojmë tani. Was hast du gestern gemacht? E përsërisim edhe njëherë. Was hast du gestern gemacht? Was hast du gestern gemacht? Was hast du gestern gemacht? Ne shohim edhe nga premri vetor që është veta e dytë njejës du. Hast, folja kam, haben, merë baresën së të. Dhe sigurisht që është
Er sagt, was hast du gestern gemacht? Çfarë dje? Kalojmë tek ushtrimi i radhës që është e vërteta, po e gabuar, ishva im pak. Kjo do të thot, isha tek mjeku. E gjojmë dhe me audio. Ich war im Park. E përsërisim edhe një herë. Ich war im Park. Ich war im Park. A do të thot kjo fjali, un isha tek mjeku? A është kjo një e vërtet, apo e gabuar? Nein, es ist falsch. Është e gabuar. Un isha tek mjeku, i themi, ich war beim Arzt. Dhe jo, ich war im Park. Super gemacht. Në mësimet e ardhshme, do të zgjerojmë frazat tuaja të reja më poshtë, në mënyrë që tu të tregoni njerëzve gjithçka për aktivitetet tuaja. Kur t'ju pyesin, was hast du gestern gemacht, çfarë bëri dje? Tre nga përgjigjet që mësuam sot ishin, ich war zu Hause, isha në shtëpi, ich war im Park, isha në park, ose ich war beim Arzt, isha tek mjeku. Tani le të shohim bisedën e Selinës dhe Paulit në WhatsApp për të mësuar rreth aktiviteteve të tyre të izolimit nga pandemia. Kalojmë të mësojmë diçka të re. Ich hatte Fieber. E dëgjojmë audio. Ich hatte Fieber. Ich hatte Fieber. Ich hatte Fieber. Un kisha temperatur. Ich hatte un kisha Fieber, Temperatur. Ose ndryshe fieber mund t'i themi etheve. Plotësoni fjalin për të thënë kisha ethe, un kisha ethe, ose temperatur. Ish hete, hate, dhe kemi vend poshtë në fjalë, në fjali. Më poshtë kemi dy alternativa që janë fieber dhe feuer. E dëgjojmë audio. Ich hatte Fieber. E përsërisim dhe një herë. Ich hatte Fieber. Ich hatte Fieber. Un kisha, ich hatte, dhe Fieber është ajo që dëgjuam, dhe në audio, e sakt, e cilë do të thot, kisha ethe ose temperatur. Tani kemi një dialog të shkurtër për të dëgjuar, lexo dhe dëgjom. Do ta lexojmë dhe më pas do ta dëgjojmë. Selina i thot Paulit, Hi Paul, na, wie geht's? Was hast du gestern gemacht? Paul, nicht viel. Ich war zu Hause. Ich hatte Fieber. E dëgjojmë dhe me audio. Hi Paul, na, wie geht's? Was hast du gestern gemacht? Nicht viel. Ich war zu Hause. Ich hatte Fieber. E përsërisim edhe një herë. Hi Paul, na, wie geht's? Was hast du gestern gemacht? Nicht viel. Ich war zu Hause. Ich hatte Fieber. Kalojmë tek ushtrimi i radhës, e vërtet apo e gabuar. Ich war zu Hause. Ich hatte Fieber. E dëgjojmë dhe me audio. Ich war zu Hause. Ich hatte Fieber. E përsërisim. Ich war zu Hause. Ich hatte Fieber. Ich war zu Hause. Ich hatte Fieber. Pauli thot, un isha në shtëpi. Kisha temperatur, ose kisha ethe. Ich war zu Hause, e përkthejm, un isha në shtëpi. Dërsa ich hatte Fieber, un kisha ethe. Ich hatte Un kisha, dhe kjo është një e vërtet, e si srishtish, e sakt. Tani është koha për të marrë një këshillë gramatikore, ich hatte, do të thot, un kisha. Dhe në më poshtë kemi shembrit për të kuptuar diferencën, ich habe Fieber, kam ethe, habe është në kohën e tashme, ndërsa
Ich hatte Fieber und Kisha Ethersetemperatur hatte, Nutterschoren habe, dhe hatte. Tani do të vazhdojmë pjesën e dytë të bashkëbisedimit midis Elinës dhe Paulit. Si fillim do të lexojmë dhe më pas do të dëgjojmë dy herë me audio. Kemi Zelinën që i thot Paulit, oh nein, hast du Corona? Paul, nein, nein, mir geht's gut. Ich hatte gestern Fieber, heute nicht mehr. Zelina, ah, sehr gut. E dëgjojmë dhe me audio. Oh nein, hast du Corona? Nein, nein, mir geht's gut. Ich hatte gestern Fieber, heute nicht mehr. Ah, sehr gut. E dëgjojmë dhe një herë. Oh nein, hast du Corona? Nein, nein, mir geht's gut. Ich hatte gestern Fieber, heute nicht mehr. Ah, sehr gut. Kalojmë tek fjalia e radhës. Ich hatte Besuch. Do të dëgjojmë me audio. Ich hatte Besuch. Përsëri. Ich hatte Besuch. Ich hatte Besuch. Që e përkthej, unë kisha një vizitor. Unë kisha vizita. Ich hatte, unë kisha Besuch, i themi vizitorve. Kalojmë tek bashkëbisedimi i radhës. Do t'i lexojmë si fillim. Dhe më pas do t'i dëgjojmë me audio. Paul i thot Zelinës. Und was hast du gestern gemacht? Ich war auch zu Hause. Ich hatte Besuch. E dëgjojmë me audio. Und was hast du gestern gemacht? Ich war auch zu Hause. Ich hatte Besuch. Përsëri. Und was hast du gestern gemacht? Ich war auch zu Hause. Ich hatte Besuch. Plotësoni fjalin për të thënë, edhe unë isha në shtëpi, kisha vizitor. Ich war auch zu Hause, ich vend bosh në fjali Besuch. Do ta plotësojmë bashkëllëkun me një nga dy alternativat, hatte dhe habe. Kemi foljen kam në të shkuarën, dhe në të tashmen i dëgjojmë dhe audion. Ich war auch zu Hause. Ich hatte Besuch. Përsëri. Ich war auch zu Hause. Ich hatte Besuch. Ich war auch zu Hause. Ich hatte Besuch. Na duhet. Folja në kohën e shkuar. E sakt, hatë, unë kisha vizitor. Kemi në fjalin e parë va, që është në kohën e shkuar, dhe përsëri në të dytën, fjalin e dytë do të përdorim po të njëjtën kohë. Kalojmë të mësojmë një fjali tjetër, ish hatë online unterricht. E dëgjojmë dhe me audio. Ich hatte online unterricht. Përsëri. Ich hatte Online-Unterricht. Ich hatte Online-Unterricht. Shepard Thame. Kam pastor kurse online. Kam kryer kurse online. Ose mësime, takime. Unterricht i themi kursit mësimit. Dersa Online-Unterricht, mësimit online. Ich hatte, e mësuam tashmë, që do të thot, un kisha. Do të kthejmë nga Shqipja fjalia Shqip të Gjermanisht. Edhe unë isha në shtëpi, kisha një vizitor. Edhe unë isha në shtëpi, ish, va, unë isha, auch zu Hause. Gjithashtu në shtëpi, ish, hatë, unë kisha, Besuch. E sakt, vizitor. Ich war auch zu Hause, ich hatte Besuch. Unë isha gjithashtu në shtëpi, kisha vizitor. Do të dëgjojmë përsëri Zelinën se çfarë është duke thënë. Und ich hatte online Unterricht. Ich lerne jetzt Spanisch. E dëgjojmë audio. Und ich hatte online Unterricht. Ich lerne jetzt Spanisch.
Und ich hatte Online-Unterricht. Ich lerne jetzt Spanisch. Und ich hatte Online-Unterricht. Ich lerne jetzt Spanisch. Plotoson Fialin Plotoson und Kisha Class Online. Ich hatte Online. Δεν κέμει βεν μπορείς να θέλει. Το δαπλωσέν με νιάν γα δύο αλτερνατίβατ. Ούντε δε ούντεριστ. Το το διζέει με αύτε σε τσιλάν γα το ώστε σάκτα. Ich hatte Online-Unterricht. Περσορί. Ich hatte Online-Unterricht. Ούν κίσα κλάσα online. Μεσίμ online. Δε είσαι εμίντρουσε online. Unterricht. Er sagt, bis Marie online. Gjithë fjalinë që nën kupton, unë kisha një vizitor. Dhe kemi tre alternativa. Ich hatte Besuch, ich hatte Online-Unterricht dhe ich hatte Fiebe. Unë kisha vizitor. Vizitor në gjermanisht mësuam që i themi Besuch. Ich hatte Besuch. Pra, i bie që alternativa e parë është e vërteta. E sakt. Ich hatte Online-Unterricht, mësuam që do të thot, unë kisha mësime online. Dërsa, ich hatte Fiebe, unë kisha ethe, unë kisha temperaturë ndryshe. Tani do të lexojmë dhe më pas do të dëgjojmë dy herë, si gjithmonë, dialogun e fundit për mësimin e sotëm. Kemi Paulin që i thot Zelines. Aha, kommt dein Besuch aus Spanien? Selina, haha, ja. Er heißt Enrique. Paul. Ole. Edujoy audio. Aha, kommt dein Besuch aus Spanien? Ja, er heißt Enrique. Ole. Persori. Aha. Kommt dein Besuch aus Spanien? Ja, er heißt Enrique. Olé! Le të përmbledhim ato që kemi mësuar deri tani. Ich hatte, kisha, un kisha. Ich hatte Fiebe, un kam pasur temperatur, un kisha temperatur. Ich hatte Besuch, un kisha vizitor. Ich hatte Online-Unterricht. Un kisha klasa online. Dhe këtu kemi përfunduar me mësimin e sotëm, mbroj që të keni kuptuar sa më shumë dhe të keni mbajtur shënim gjitha fjalët e reja. Bashkë të shihemi herën që vjen nga unë Fiorella, tschüss! Mirë pafshim!